kurse kalamaj dhe shkollës kanë dalë për parada aty tyre. Përshëndetje! Përshëndetje! S'majnë fare, këta janë ata që do bëjnë aktor apo prezantues në të ardhmen. Janë rinjë e Shqipërisë. Si jeni? Mirë! Nuk dëgjojeni fare. Si jeni ore? Mirë! Janë shkëlqyeshëm. Hajde ni të vazhdojmë. Këndoje! Po, bande ti kamali, sa të jeme, sa të roj, dhe që tjetëm të ma pali, jo me tjetër të ndëroj. Zërë! Farë këtë përshëndë... Freestyle tani, jo, men! Gen, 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 nuk dimë. Luni, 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 Luni. Rinia janë veshur gjysma si në karnavalet e Venecis, kurse gjysma tjetër në mënyrë tradicionale si shqiptarët edhe këndojnë këngë të ndryshme shqiptare. Janë bërë shumë të bukur. Pu, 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 mashallah. Elbasani plot me energji rinore, ladies and gentlemen. Ku janë ata që thonë që ka rënë popullsia? Ja, ku i keni të tërë. Shkolla Abdyl Paraloj, thot atje. Juni, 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 juni. Duam para tona, apo shgreve nga tru. Jemi të shkolla Gjuvani. Si e ka shkolla, këte, këte, këte. Ptoleme Gjuvani shkolla, këtu janë veshur të gjithë si që shikoni. Kundra borive, kujdesi i shtuar, jetë e shpëtuar. Respekto sinjalistikë rrugore, thonë. Janë veshur me sinjalistikat rrugore të gjithë atje. Edhe po bën rinja ndryshimin. Ca janë dhe me topa këtu, edhe me balona. Këta janë veshur si fruta. Një si portokale, një si mol. Ok, bravo, bukur, op, më falim. Ushqeuni shëndetshëm, thonë të rinjt, ushqeuni shëndetshëm, kurse andej po na flasin për sinjalistikat e rrugës dhe si të jemi më të saktë. Vamos. Atje përballë është teatri. Atje përballë është teatri i Elbasanit, që është teatri Skampa. Këtu jemi te kalamajt e shkollës Luiq Gurakuqi, të cilët janë veshur të gjithë si bleta, edhe me sa shikojmë kanë një lloj ndërgjegjësimi në këtë rrugën që po bëjmë, po e kuptojmë avash avash. Edhe janë veshur si bleta sepse bletat janë ato që po humbasin avash avash dhe thonë që pa bletë nuk ka jetë në tërë botën, jo vetëm në Shqipëri. Këtu mërpara janë veshur në mënyra të ndryshme siç shikoni të gjithë. Gëzuar, gëzuar. Me mish të hellë, me të tëra.